Os treinos de ingrediente. Na cebolinha em cubo, este 10 cm na cubo. Até a gelatina de dobrinha no centímetro haste. 1, 2, 3, apo 4. Cubos de prisma, ou seja, cuboide, me de 4 faqet, me de 6 faqet me falni 4 orë të barabart. Vëllimi I kubit me brinja gjendet anë kuqit të tret. Ne vëllimin a jepet I barabart me 8. Pra do kishim anë kuqit të tret bares me 8, dhe për të gjetur brinjen e kubit, një afton që të marim rënjën me tregues 32 anëve. Atëherë do kishim pra aja bares me rënjën me tregues 3 të 8-ës, dhe numri I cili po të ngrihet në kuqin të tretë të na jap 8 është pikërisht numri 2. Pra brinja e kubit është 2 cm, kështu që saktë është alternativa B.